Pas bisedimeve maraton në Bruxelles, Alexis Tsipras përballet me një tjetër betejë negociatash, bindjen e pjesëtarëve të koalicionit qeverisës për të votuar në kuvend programin e reformave ekonomike në mënyrë që vendi të përfitojë 86 miliardë euro. I pari që kundërshtoi këto reforma ka qenë ministri i mbrojtjes Panos Kamenos, lideri i Partisë Radikale të Djathtë, Grekët e Pavarur. Ky i fundit deklaroi publikisht se nuk do të votojë këtë program, ndërsa akuzoi Gjermaninë dhe shtetet e tjera se ngritën një komplot ndaj Greqisë. Ekmeros Pis Gjermanias. Kryeministri i vendit u përball me një komplot udhëhequr nga Gjermania, me mbështetjen e Holandës, Irlandës dhe vendeve baltike. Një grup shteti që erdhi deri në pikën e shantazhit të kryeministrit se do të kolapsonin bankat dhe do të ndihmonin depozitat. Kryeministri Tsipras ka planifikuar një takim me Kamenos, partia e cilit ka 13 deputet në kuvend. Por krahas ministrave të tij, Tsipras përballet edhe me zemërimin popullor. Disa tubues kanë mbajtur një protestë duke djegur dhe flamurin e partisë Siriza. Grekët ndjehen të fyer, pasi Tsipras arriti një marrëveshje që përmban pjesën më të madhe të masave ekonomike, për të cilat qytetarët votuan kundër në referendumin e 5 korrikut. Të mërkurën, paketa reformave të nënshkruara në Bruxelles do të kalojë në votim në Parlamentin grek.